Kur i kshim në shqitores bashku ti më përqafon Jeta ime do qaj sola si gjithmon E bona i strofa? Ose dil shuti e, dil shuti afro që kanë e tërë qenë Ua, do e boj kong me ropë shpije A lafo? Si thu? Albios, me e shpiti letër dhe i stilo laps Boj kong lalio ta shita thu Nuk di me shkujtu me në shkuj Por të së më nërë vëtë shkuj Se e ka që keq më nëmë Ku ta mori stilo lapsun Dere të qape e? Qarojim. Së të saj, ma bo. Në kanë zirë? Po, pra. Në kishëm të në vëdo. Se din nga ikën. O, sa e mirë dhe ishte. Po të ishte. Qarë është në zonë të? Të bo aftora. Qa ke po ke rëndë dëshmorë? Ha, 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 poezi. A dëra ki? Jo, jo, ba. Kësha? Apo dini? Pa mjërë, atë të kënojmë kënë e mirë kuëtë. Niri dhe Eva, lëndë zëmë tu. Niri dhe Eva. Dhe. A sotë të bënë? Po. Lali talentin bashkë me tufin me gjithë Kongë për jetën time Do bëj kongë për shpitin time A? Si ta bëjmë ta shumë? O, ma shpejta O, mëllëzim A, ma bërë, kom sërësisht, në smorë vesh, në makë Hadje Dhe me bërë shami kuqët Bravo Me ropë shpje i gara kokos O, mëllëzim Të dua shumë Po, të dua pambarim Një minuta vjohë Shri sekundë, dhe do O mozi im Të dua shumë O se mami bëjt O mozi im O jeta ime O shpirti im Të dua shumë O jeta ime Të dua pa fund Dole direkt. Edhe unë i kam pas lidh dikur, për ta që kam marru. Të dua pa fund.